Përshëndetje shikues të emisionit Startup. Natyrisht gjithju që na shikoni e dini që në kuadër të emisionit Startup kemi diskutuar tema të ndryshme për punën dhe angazhimin e grave në sektor të ndryshëm në vendin tonë. Por nga hulumtimet e shumta që janë bërë në Kosovë, natyrisht që është vërejtur mungesë theksuare grave në sektor të ndryshëm. Një mungesë e tillë është vërejtur edhe në sektorin e energjetikës në vendin tonë. Pikrisht për këtë sonte do të flasim me të ftuarat në studio se cila është arsyeja që ka mungesë të theksuar të grave në këtë sektor dhe natyrisht ato të cilat kanë shumë vite që punojnë në këtë sektor do të ndajnë përvojën e tyre me ne dhe shikuesit tan. Në vazhdim do të prezantoj mysafirët e ftuara sonte, kemi zonjën Arjeta Pajaziti Qerimi, inxhiniere specialiste në KOST dhe kryetare shoqatës së grave në energji. Mirë se erdhe zonja Qerimi. Kemi zonjën Flanza Beqiri Hoxha, antare bordit në korporatën elektroenergjetike të Kosovës. Mirë se erdhe zonja Hoxha. Kemi Violeta Regja, specialiste për barazi gjinore dhe përfshirje sociale në Fondacionin Millennium Kosova. Mirë se erdhe zonja Violeta. Faleminderit që jeni sonte këtu të ndani përvojën tuaj me shikuesit tan rreth angazhimit tuaj në sektorin e energjisë dhe natyrisht për projektin e rëndësishëm që tashmë do të realizoj Fondacioni Millennium Kosova, por paraprakisht për shikuesit tan ju tregojmë që në storjen që do të sillim sonte natyrisht do të sillim një grua tjetër e cila menaxhon po ashtu rreth 1000 punëtor në punën që bën ajo. Kjo është zonja Krenare Hasani dhe detajet rreth punës së saj, ku punon ajo dhe cilat janë angazhimet dhe tyrat përgjegjësit që ka ajo gjatë të ditës në punën që bëjnë, do të sjellim në detaje në reportazhin që kemi përgatitur në teren. Si zakonisht reportazhin e sjellim pas së bisedës që do të zhvillojmë me zonjat këtu në studio. Zonja Arjeta, ju fillimisht dëshiroj të di dhe do të marr një përgjigje nga ju si kryetare e shoqatës së grave në energji. Mund të na thoni sa ka gra të angazhuara në këtë sektor? Në sektorin e energjisë në Kosovë fatkeqësisht vetëm 10% e punëtorëve, e numrit të përgjithshëm të punëtorëve është gra ose femra. Kjo edhe ka qenë ajo nisma jonë, nisma e idesë për me u mbledh bashk, për me rjedhzu bashk në një organizatë e cila është regjistruar si organizatë jo qeveritare. Dhe e kemi emërtuar si shoqata e grave në sektorin e energjisë në Kosovë. Kjo ka rjedhë si një pjesë e një projekti suportuar nga USAID-i dhe Repower Kosova, ku janë caktuar disa rrethe, rrethe të mentorimit dhe janë caktuar disa pika fokusi prej se cilës ndërmarje, se cilës organizat apo kompani e cila shërben në sektorin e energjisë në Kosovë. Unë kom pas fatin me qene caktume prej KOST-it, pi kompanisë ku punoj, dhe kanë pasu pastaj disa punëtori me të gjitha antaret, me të gjitha personat e caktume prej të gjitha këtyre kompanive dhe institucioneve vendore, në cilat i kemi shpalos idena tona edhe qëllime tonat përbashkëta se qka mundemi me ba për me fuqizu femnën edhe për mrenda sektorit, edhe qka mundem me ba me qenë si model, edhe me qenë si nëzitje për femnat e reja, gjeneratat e reja, me ju bashkun të ardhmen këti sektori. Pikrisht në ato punëtori, e kemi shpallos edhe idejnë tonë, që një shoqatë, ndoshta na kishë mbledhë, na kishë bashku me një mision dhe vizion të përbashkët, edhe pas shumë e shumë pune, pas shumë e shumë takimeve, shumë disa mujore, na kemi arritë me e bollancimin, prapë ceki me përkrahjen e pa rezervë të Repower Kosovës, që është programi USAID-it, edhe kemi bollancimin publik të shoqatës. Kjo ka qenë viti 2017, muaj qershor, në ndërkohë kemi fillu me bashkimet punëtori tjera për me bo dokumentacionin edhe me regjistru si shoqat. Kuvendin e par, me rreth 130 antarë që kemi arrit derin ditën e sotshit, me i pasë,
Në mesin ton e kemi mbajt në mujin tetor, aty zyrtarisht i kemi aprovu të gjitha dokumentet, mënyrat se si ka me funksionu shoqata, pastaj dokumentet e strategjisë, kemi votu me votim të hapur zyrtarët dhe antarët e bordit. Kemi pas shumë kontakte, shumë ftesa, njona për tyre ka qenë edhe kohën e fundit prej mileniumit, të fundacionit Kosovar, cilët prej në takime tona i kanë marri ide tona për me zhvillu programin. Dhe të të ka fillu bashkëpunimi me njëherë me fundacionit Milenium Kosovar? Njëherë ka fillu, po si rjedhoj e proceseve që kanë pasu. Ata kanë vendosë, katër antarët të shoqatës kanë qenë edhe katër ftyrat e kampanjës. Po më vjen shumë mirë që përvoja janë ju ka shërbyu atyre me indzit gjeneratat tjera për një bashkru këti profesioni i cili duket sfidus, mirë po për ato që e ka knatësin me ushtru, në të vërtet përmbush. Edhe profesionalisht, edhe në gjdo aspekt tjetër. Po, Zonja Flanza, se shihni ju sot angazhimin e grave në sektorin e energjis? Në sektorin e energjis jam që 40 vite gati, edhe fatkecisht nuk shof ndoj avansim të rolit të grus në sektorit e energjis. Kur jam punsu në KEK, kom qenë njëra ndër femnat e para, si inxhiniere diplomume e elektroenergetikës, edhe prej atëhershit ka pas ngritje edhe ramje të pozitës e gruz, mirë po nuk ka pas konsistencë në një rritje të numrit të punësuarve në KEK. Po flasë vetëm për KEK-un, mande do të flasë edhe për sektorin, se këtu jam, sepse kjo është ajo ku unë kom dhonë angazhimin tem, jo vetëm, do të thotë, jo vetëm, s'kom qenë këto 40 vite vetëm në KEK, kom qenë edhe në sektorin e energjisë direkte involvume, po flasë për KEK-un. Arjeta e ceki që 10% janë gratë në sektorin e energjisë, fatkesish në KEK janë vetëm 5.36% janë femna. Në pozita vendimarse, ka shumë pak ose nuk ka. Derisa në vitin 2002-2004, na kemi qenë 3-4 antare të në pozita, do më thonë drejtora, ekzekutiv, si femna, sot në KEK, nështëta, veç jo në nivelit ekzekutiv, nuk ka femën. Në bordin e drejtorave të KEK-ut, jo më vetëm une, do të thotë prej, në komplet sektorin e energjis, që është edhe masi, nuk ka femna në, shumë pa ka femna në poste ekzekutive. Pra ndej, këto janë problemet të cilat, do të thotë, kjo mos konsistenca e grus, edhe thjesht të unvarë për njerëzve cilët po udheqin në shta, edhe në momente caktume ka ramje edhe ngritje. Femnat, do të thotë, gruaja, faktikisht gruaja ose vajzat e reja nuk është që nuk studiojnë teknikën. Nuk ka numër shumë i madhë, ka një ndryshim, ka diku në kompjuteri është 35%, në energetik është ma pak, mirë po numri kur të punësuareve është edhe ma e vogël. Pra ndej, sektori energetik ka shumë sfida, po gjithë bashku, dhe të tëtë, me u grumbullu femnat e gratë edhe me punu në këtë asi, na mujmë krejt këto sfida me i këthy në mundësi për gruan. A këto ndo një arsye pëse është numre me i vogëlit e punësuarve në energji? Nështëta, po flasë prapë për KEK-un, nështëta është arsyeja përshkak se mentalitetit. E para është mentaliteti, e dyta është edhe njëkosisht edhe gruaja varsisht për i familjes ku është. Edhe nëse e krymë fakultetin, i thojnë shkoni ju punoni ma mirë në arsim, se kemi me punu 3-4 orë, edhe kështu që do të thotë une i shofë në dy antë. Mu kjo është edhe që e ceka edhe para se me fillu emisioni, një faleminderim të veçantë të Fondacionit Mileniumit Kosovës për këtë promovim edhe që pritet që sigurisht do të ketë rezultate,
nuk dojmë i prit brenda natës, se s'ka rezultat brenda natës, mirë po që të vendisojmë nga gruan, se gruaja duhet, vajzat e reja duhet të vendisojnë, ata nuk e din, mujnë me pa një foto të minjerës në kek, mujnë me pa edhe me menu që faktikisht vetëm minjera është pjesë, vetëm minjera është keku, edhe që duhet me punu jashtë, në ftoft, edhe makineria ashtu e madhe e frigon. Fatmirësia është që edhe teknologjia pëndronë. Ndrimi teknologjisë do të thotë se femna mundët me punu në gjdo pjesë, edhe me skavator, edhe me qenë salduse, edhe me i krejt punë, sepse ato jonë të kompjuterizume do t'jenë. Do të është avancu procesi punës. Edhe unë e prapë për them se nuk ka punë, nuk ka punë të cilën në sektor të energjisë që është vetëm për bura. A fatkecisht, sektori energjistik i energjisë është sektor i burave. Në vendimarje, në punë, edhe njëkosisht gratë që punojnë, fatkecisht nuk i kërkojnë drejtat e veta. Rruga jeme nuk ka qenë shumë e letë. Cila ka qenë puna e parë që e keni bojë, kur jeni punësu në kek para 20 vjetësh? Kur jam punësu, do ta cekin një moment prej. Kur jam punësu në kek, kom qenë normalisht si praktikante, edhe mas një ave, kom shku të drejtori menagjus dhe kom kërku të esha punës. Sepse, unë e kom pa vetën se do t'jem aja që do t'hypi në shtyll, që do t'i kry krejt punë, cilë t'i kryr edhe me shkujtë, se është profesioni t'ju. Po, kur kom shku në zyre, a i ka fillu me qesh me mu, mas pari tha pse ke arë këtu me punu, edhe sepse ka punë shumë atleta, në fakultet, edhe kom pas mundësi me shku, unë i thash unë kom arë me një kërkes të veçantë për teshat brojtëse të punës. Tha nuk kemi regulore dhe nuk i takon grave. Une e rejsha dhe dolla prej zyres, po ndërkohu ktheva edhe i thasha, bëni, ju lutëm, me madhon me shkrim, që grave nuk i takojnë tesha mbrojtëse të punës. Atëherë u vendisu si duket, edhe më tha, jo sa prit që mbrenda një ore në ati bim teshat edhe shkun, edhe i blen damas prej teshave mbrojtëse të punës për mu, për me mujtë me i shfridzu. Do të thotë, kjo ka qenë mirë se ardhja ime në kek. Më ndej kom punu si projektuse të cilët e kam bullu komplet Kosovën, edhe kom pas edhe poste ekzekutive ku në momente caktume kom menagju edhe me 2700 punëtorë. Edhe muj me ju thanë që në kompani nuk e kom pas atë djenjen mandej se jom femën, gru që jom gru, edhe me mashkujt kemi punu edhe ka pas mirë kuptim. Mirë po, po them prapë, në udhëheqje edhe fatkecisht që gruaja nuk ka përkrahje institucionale, ose s'ka pas, shpresojmë që tash do të ketë, por nuk ka pas. Ligjet ekzistojnë, por ligjet jonë veçën letër. Do të thëtë në praktikë është pak ma ndryshë situata. Zonja Violeta, Millennium Kosova që tashmë këtë projekte ka bërë të madhe, ka publiku dhe presim naturisht dalin edhe rezultate konkrete nga kjo punë. Nisim iniciativen e shoqatës së grave të angazhuara në sektorin e energjisë dhe Milleniumit. Si do të realizohet kjo? Do shta për me vazhdu se pse na vendosëm që ta dizajnojmë një projekt vetëm për gra dhe vajzat Kosovës që të inkurajojmë që të jenë më shumë në sektorin energjisë. Si erdi deri të ky projekt, ishte pikrisht si ndëgjum prej zonjës Flanza dhe Arjeta për numrin shumë të vogël të grave në sektorin energjisë dhe duke marë parasysh se projektit të cilën e ka përfitu Kosova nga Millennium Challenge Corporation me nënshkrimin e marveshjes në mes të kësaj organizate, Agencion Federali Amerikës dhe Qeverisë Kosovës, atëherë pas një analize të holësishme e cila u ba se cilat janë ato pengesat që po e pengojnë zhvillimin e qëndrushëm të
Kosovës, doli se energjia është pengesa kryesore dhe për këtë arsye projekti më i madh nga ky fond 49 milion dollar do të përqendrohet në energji për të siguruar energji më shumë në Kosovë, me qenë se nuk ka mjaftueshëm dhe për këtë arsye po e pengon zhvillimin. Pas u vendos që në energji do tjetë projekti më i madh, atëheru pase gratë në këtë sektor nuk gjinden, apo janë shumë pak, numri tyre është shumë i vogël, dhe me qenë se Millennium Foundation ka parasysh se në projektet e tyre investive të përfitojnë në mënyrë të barabartë gratë dhe burrat, dhe gjitha edhe grupe tjera të marginalizune, atëherë vendosi që një projekt do të dizajnon vetëm për gratë dhe vajzat Kosovës, ti inkurajon ato të ndihmoj që të jenë më prezente në sektorin e energjisë, dhe ky projekt do të ketë disa aktivitete. Aktivitetin e parë vetëm e kemi fillu, dhe ajo është që do të ofrojmë stipendione, bursa për të studiu jashtë Kosovës, dhe jemi momentalisht në procesin e fillimit të këti projekti, dhe është hapë konkursi për 6 vajzat e para, të cila do të studiojnë në Iowa, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me të cilën është nënshkru Des Moines Community College në Iowa një marrëveshje në fund të vitit të kaluar, dhe jemi në proces. Pikrisht zonja Flanz, Arjeta dhe dy gratë të tjera janë marrë për të inspiru vajzat e reja dhe gratë me të cilat kanë përvoj të gjatë në këtë sektor, që ti inkurajojmë që ato të studiojnë. Më tutje aktiviteti tjetër, i cili gjithashtu shpresojmë se do të ndihmon për ta përmbush këtë boshllëk në mes të grave dhe burarve në këtë sektor, por gjithashtu edhe për të siguru një staf profesional në këtë sektor, duke ditë se sektori energjis ka një perspektiv të madhe në Kosovë, thuhet se do të investohen me miliarda euro në këtë sektor, do të ndërtohet e dim të gjithë termocentralja e re, po ashtu ka iniciativat të ndryshme për prodhimin e energjisë ripërtrishme. Atëherë, dëshirojmë të ndihmojmë, të ofrojmë, po ashtu edhe praktika në punë për 200 vajza në sektorin e energjisë. Më tutje është edhe një aktivitet për gratë ndërmarse, me të cilave dëshirojmë t'ju ndihmojmë, ta fuqizojmë biznisin e tyre për mes zgjidhjeve të ndryshme të teknologjisë në energjetikë. Tashmë përmendet që 6 vajzat e para do të pranohen shumë shpejt për të studiuar në Amerikë në këtë sektor. Ka filluar aplikimi? Ka interesim këto ditët e para? Si po shifet që? Po, kanë fillu aplikimet e para. Mirë po ka ko, shpresojmë se do të kemi shumë të interesum edhe kjo vrejet nga kampanjat të cilën e kemi fillu edhe në për komunat tjera, shijet se ka një interesim të jarë zakonshëm, dhe është hapë konkursi dhe do tjetë deri me 7 prilli hapën. A ka kritere të caktuara për ato që do të përzgjedhëm për të udhëtuar në këtë fushë studimi? Ka kritere, mirë po mund të them se nuk janë kritere të ashpra, mjafton të kenë moshën 18 vjeqare, të kenë interesim të studiojnë në sektorin e energjisë, nuk është e limitune mosha, mundën të jenë edhe gra dhe vajzat të moshës më të shtyne, të cilat nështë a kanë fillun studime tjera, po nuk e kanë gjithë vetën,
dhe kanë shpreh interesim të studiojnë dik të ndryshme të sektorit të energjisë. Po. Arjeta, kur flasim ndoshta për rrugën sfiduese për të arritur në këtë punë që bëni tashmë ju dhe zonja Flanza në sektorin e energjisë, kemi edhe shumë të tjera, por që s'kemi arritur t'i kemi në studio. Cila ka qenë rruga që është dashur ta ndjekni ju nga fillimi studimeve deri në detyrën e juaj që edhe aktualisht keni? Unë e kom fillu me studion në fundet e viteve 80 dhe studimet e mija, pasi që fakulteti ka qenë 5 vjeqar, elektroteknik e ka zonë dhe ajo koha e daljes prej objekteve të publike dhe kom diplomu me një lokal që ka qenë vetë shërbim, ka qenë rrugë letë, ndoshta edhe vetë natyra e studimit, se landë jonë të shtira, lypin ko shumë, krasim e disa dek tjera, i kanë bo shumitën e femnave me hegjë dorë për studimeve. Mirë po, me të vërtet, o dashtë me pas një vullnet të madhë, një përkrahje ndoshta të madhe, mirë po vetë përcaktimi në ka shtyt drejt asaj. Edhe pas përfundimeve, studimeve, personalisht nuk kom pas mundësin më punësu, se diploma tona atër kanë qenë të pavlefshme. Kështu që punësimin profesional e kom pas mas luftës, fillimisht në KEK, KEK-u ka qenë i vetëmi korporata, ka qenë ajo që i kam ledhë gjithë njerës me këtyne profesioneve. Mandej me ndarjen e disa kompanive, në 2006, pasi që Kosti është ndapri integrimit të korporatës KEK-u, unë kom vazhdu dhe kom ndru natyrën e punës. Ka qenë punë që më ka tërhek, se është diçka e re, që o bo për herë të parë në Kosovë. Birë po gjatë këtyne viteve që ka në rjedhë, ka qenë e periudhe a krimit familjes, të fmive. Akoma angazhime më të mëna. Angazhime tjera, mirë po ultimeve besa shumë, të shumëta, se për gjana të reja o do është mu trajnu shumë. Kështu që unë i kom dy fmi, dy zini, i kom mërit njësoj, i kom trajtu njësoj, edhe pres bota në të ardhëmën mi pranu njëjtë. Vajza ka qenë me vogël, veç përdu një fragment të mi o tregu që kur kom shku une, bashkërët i jemi ka pyta a shkojme për cilim nanë, ajo ka tonë une e presë. Se për to, në moshën 5 vjeqare ose 6-3 javë me mungu nana shpi, ka qenë e vështirë shumërështë. Mirë po, gjithë kohë një mundu mi thonë që në momentin kur ti ki marë në pozitën teme, pa marë parasysh qëfar profesioni ki me gjithë, ti duesh me jep një shembul edhe fëmis tonë, nesën bas nesën, edhe duesh me bodi qka për këtë shëshri. Pasi që Kosova ka potencial shumë të madhe energetik, e potencial e energetik është kushti kryesor për zhvillimin ekonomik një vendit, atëherë gjithmonë duhet me inkuraju që njeri u pamarë parasysh gjinin, mundet me jep kontributin e vetë nëse e ndjen ato, edhe nëse përcaktohet me shku asaj rrugë për kundër sfidave të shumëta, duhet me vazhduat rrugë. Se kemi hinë provimet njëta, une fatëmirësisht e kom edhe bashkëshortin ish kolegët fakultetit dhe i kemi kalu ato rrugë bashkë, i kemi pas pytjet e njëta, i kemi pas detyrat e njëta, trajtimin e njëtë, pse mos më trajtu dhe në punë njëtë. E në punën që jo me egzistuse edhe pse bazohet në mate për në zyre, po shpesh kom nevoje dhe me dojnë teren, une kom kasketën time, i kom këpucat antistatike, uniformën, kështu që ndoshta prej kohës kur Flanza veç ka fillu se edhe Flanza dhe shoqet e Flanzës kanë qenë rol model për neve, unë jo me gjyst përvojës të Flanzës edhe po kom bagaj me të regu diqka, ka përparu, kemi arrit në një barazim, mirë po ajo sfida e orientimit më duket që mungon. Kështu që jona prej strategjive të shoqatës është edhe tash në pranverës bashkë me Gizin, do të bashkë veprojmë në për qendrat për orientim të karierës, edhe ti japim forcë dhe ide vajzave që le ta përcilin andrën e vetë për një dëshirë që e kanë. Aktualisht, cila është puna që bëni ju në KOST? Aktualisht, unë jam skada EMS është sistemi i cili e supporton qendrën nacionale dispeqerike që punon 24 orë
7 ditë në javë, 12 muaj në vit. Edhe çdo ndryshim në skemat e sistemit, në të dhënat që i marrin për në stacioneve dhe mund të operohet edhe prej qendrës dispeçerike, janë obligim i shërbimit ku unë punoj. Edhe unë bashkë me kolegët e mi, se jo me vetë mja femën që punoj aty. Mirë po, për 12 vjetë që punoj të njëjtën punë, unë ato e kom familjen e dytë, ndoshta pse kanë pranu shumë mirë edhe unë i kom pranu shumë mirë, se në sektorin e energjisë është shumë e natyrshme nëse një përshëndetje është aulodhët bura, edhe është prezent aty edhe një femën, nëse shkon në një objekt ku është veç një vece, nuk ka gjinive të ndryshme, e për atë për krahja e kolegëve, edhe ajo kur e qetë vetën në pozitë me ta, edhe ti pranon disa gjanat që ka bota bashkullore shumë normale, atëherë mundesh me pas bashkëpunim. Shumë të mirë, sigurisht. Zonja Flanca, ju përmendet që në kuadrë të kekut janë dikun 5%, 5-6% dhe grave. Janë gra që kanë kualifikimin e duhur të profilit e energjisë, apo të kualifikimeve të ndryshme? Në këtë 5-6% që të themi, ka edhe me kualifikime, po ka edhe gra cilat i punojnë pun tjera të cilat, pa cilat sektori energjikës, nuk mundet me funksionu. Do të thotë ka disa profile. Unë, si që thash, për krejt gratë duhet me ditë se rruga në sektor të energjisë është e vështirë. Sidomos për gratë të cilat jopës jënë më ambicioze për shkak të veti, sepse familja është kryesorja, po jënë ambicioze ma tepër për me mujtë me tregu që edhe ne mujmë. Kjo është faktikisht edhe gratë cilat punojnë në korporatë energetike, thashe dhe baheret, nuk kanë funksione ekzekutive. Derisa nuk kanë funksione ekzekutive, edhe zgjedhja e stafit të vetë, normalisht që nuk varet prej tyne. Kjo është shumë e rëndësishme dhe unë po besoj që gratë tash do të vetëdijsojnë edhe do të luftojnë, do të punojnë në aspektin që me marë role ekzekutive. Nuk është letë, unë e thashe dhe maheret, me njerë mas luftës, vitin 2000, jom caktu drejtor i ndërtimit, ku i kom pas 180 punëtor mashkuj. Na kemi qenë 7-8 femna. Ajo ka qenë punë tereni, edhe ka qenë kënaqësi, edhe jom shumë, ajo pjesë që të dy vjetë të cilat i kom kalu me këta punëtorë që kryesisht kanë qenë bura, elektromontera, elektroinstalus, kemi ndërtu komplet linja në përkrejt Kosovën, për mu krejt kjo ka qenë shumë një përvoj të cilën me shumë kënaqësi e përkujtoj. Edhe më vjen shumë mirë që edhe sot, mazve që prej 2002-2003 s'jom aty, kur i shofa ta punëtorët, dalin edhe më përqafin, drejtoresh, Samir, kemi kalu, nuk e kom pas asni problem, po them me pa që jom gru edhe që kom u pritë të ndryshe. Pra ndej, pra po them, gruja duhet pak, duhet me pas fat, me pas një burt mirë. Nëse buri nuk e kem bështet, nëse buri nuk kujdeset për fmit, nuk ndahën përgjecit, jo me qenë puna jeme edhe ti, po me qenë pune përbashkët, rritja e fmive, edhe pun tjera që lidhen me shpi, edhe bështetja e dy anshme, her ti burin, her buri ty, me të vërtet një gru nuk ka mundësi me pas sukses. Në këtë profesion, jo. Në të gjitha thuaj, se por si do mos në këtë, sepse... Por në për gjitha mirë, po këtu është orari, din me fillu në 7, me përfundu në 7-8 mramje, din me pas prishje në teren, cila ti duesh me dalë, edhe me i pa, me qenë prezent, sepse gruja janë sektor të energjisë duhet me punu dyfish ma shumë se ma shkujt për me mujtë me u tregu, se në kushtet tjera të shkelin. Është një diskriminim atëherë kjo, Zonja Flanca, me punu dyfish ma shumë se një ma shkull të tregu shafcite tua, derisa profesionalisht jemi okej? Po diskriminimi po tregon numrin. Numri 5-6% është diskriminim, se nuk është... Nëse flasim tash për mënyrën e studimeve, Zonja Flanca, koha kur ju keni studuar, pastaj arjeta në një periud të luftës, dhe tani... Në vitin 2019, kur jemi, ka ndryshime në aspektin e studimeve në kuadrë të fakultetit? Kështu, unë e kur kom studiu, ka qenë fakulteti shumë në regull,
Do më thamë, vitin 79 e kom kryu fakultetin. Fakulteti ka qenë 5 vjeqar, na kem pas profesor tëndë, do më thamë, ka qenë regu, studimet kanë qenë shumë rigoroze. Ka pas pun praktike? Ka pas pun praktike, për shembol për laboratoriumin e tensionit në altë, na kemi shku në Shkup, kemi pas profesora prej Zagrebit, kemi pas profesora Kroat, do të thotë kemi pas profesora Sloven, kemi pas profesor të Maqedon, kemi pas profesor Shqipnis, shumë kemi pas edhe profesora Shqipnis, do të thotë kështu që do të thotë studimet na i kemi kalu shumë punë, po nuk kemi pas të lashet cilat gjeneratat ma vonë jo në balafaqu. Punë praktike, po, kemi shku edhe në termocentralin Kosovëna, se beja 84-shit, ma vonë është të lëshu, do të thotë kemi pas edhe punë praktike. Kështu që, sa i përket studimeve, ne kemi pas edhe, kemi qenë pjesë edhe e Sigrës, kemi qenë, do të thotë, studimet i kemi kalu shumë mirë, me një shoqënit mirë, me shumë angazhim, me shumë punë, edhe asë një moment, nuk e kom di vetën që jo më gru, ka pas njerë pëse kjo arë këtu, jo ju vajzat po vini këtu me u martu, ma shpejt. Sigurisht komente ndryshme. Komente ndryshme, po të cilat nuk kam pas peshen, nuk kam pas peshë. Asë për mu, asë për kolegjet me cilat kemi studiu bashkë. Po dhe tani mendoj që është një rrugë me letë për të studiuar në krasi me arjetën që përmendi që me një periudha arjetës ka qenë, ato vitet kanë qenë shumë fështira. Do më thamë, jo vesh në fakultet teknikë, ato kanë qenë për çdo fakultet kanë qenë fështira. Po pse të edhe në këtë kohë, kur ne flasim, vazhdo të ketë interesim të vogël të gjinisë femërore në këtë. Do shta jo në paradigmat e ndryshme, mënyra e punës, procesi i punës, ka ndryshuar këtu në aspektin e teknologjisë, janë modernizuar, të themi. Kom shumë vajza të reja që vinë mu konsultu me mu, shumë shpesh, edhe tash bile, kure përmenet për këto bursa, sigurisht mas paktin 100 mu ka lajmru. Që kam pëtë të kajnë të të tyne, po, edhe normalisht që linkun e dërgoj që ku muin me marë informata, sepse më kam pa në televizion, më njofin, edhe e kanë pa që i po e promovojmë këto bursat, edhe kanë menu që kom do një rol vendimbar, jo në atë aspektin njoftu, sa ta kanë dashë mu njoftu me programin edhe me kërku këshila. Shumë shpesh jom taku me nanat e vajzave të reja, edhe normalisht që po shpresoj që sa do pak të folë për vetë vetën, vetën time që ju kom dhonë edhe aty në kurajo që me apliku. Kom pas rast për shemë, thot, unë e kom kry fakultetin, edhe kom thonë, po qka ka lidhe që ki kry dy fakultetet zbën, bën, pse jo, shkoni, aplikoni, shqoni mundësis, do me thonë, sa aty së është numri i pak u fizum, po apliko, edhe shkoni, unë e për veti, i kisha kry edhe tre fakulteta, jo një, adin, pse jo, se e përforcon vetë vetën, edhe shkollimi duhet me qenë nuk ka limit, trajnimet nuk ka limit, gjithë mund ki një shkallë ma shumë, një shkallë ma shumë. Kështu që sa i përket këtu në fakultete, nuk është që s'ka femna, po zdi pse kryesisht shkojnë në tension t'ullt, pse kryesisht shkojnë në kompjuterik, krejt largohen prej energetikës, a perspektiva me ndërtimin e termocentralit Kosova e re që tha edhe Violeta, me të vërtet do tjetë bash në këtë sektor. Unë ka pëlqy programi e Mileniumit, sepse ka edhe për saldus. Pse jo, nasi duhet me të regun, na muj me vozit autobusim, pse s'muj me dhe me bo saldimet, të cilat tashmo komplet jonë të kompjuterizume. Do thëtë zonja Violeta, profilet cilat të do të aftësohen vajzat në Amerikë janë të fushave të ndryshme, profilet të ndryshme që kanë të bëjnë në sektorin e energjisë. Të themi një farë mënyre, në thoi zakshtu, do të sigurohet vendi punës Kosovë kur të kthehen? Me projektin tonë nuk e kemi obligim të sigurojmë, po na jemi të sigurta se ato do t'jenë të pregadituna për tregun e Kosovës, i cili ka me pas shumë nevoj dhe ka me qenë shumë kompetitive në tregun e punës me shkollimin të cilën do t'a kenë. Ne kemi bërë gjithashtu një analizë në të cilën kemi kontaktu bizniset të ndryshme të sektorit e energjisë, ata gjithashtu kanë shprej dëshirë që ma shumë
gra dhe vajza të jenë në kompanitë e tyre, mirë po kanë shpreh shqetësimin se nuk ka kandidate të interesume për këtë sektor dhe nuk mund t'i gjenë. Dhe na jemi shumë të sigurt se nuk kanë me pas nevoja ato ndimën tonë, po me njëherë do të gjenë punë. Dhe gjithashtu nga analiza del se punët në sektorin e energjisë janë edhe punë të cilat paguhen më shumë se sa në sektor të tjerë. Paguhen edhe në Kosovë, po mendon më po, shumë? Po, edhe në Kosovë është bën një analizë, këto punë paguhen më shumë se sektor tjerë. Do me thonë janë profesionet të cilat kanë perspektivë për vajza, për gra, për të gjithë, duke marë parasysh perspektivën energjisë, që thash më pare dhe zonja Flanza tregoj, dhe ato jemi të sigurta që nuk është problem punësimi tyre. Sigurisht që kompanitë do duhet ta mirëprisnin një kuadër të tillë, sepse sjell një kulturë ndryshe të punës, në aspektin profesional është ngritur, pastaj posedimi i gjuhëve të huaja, dhe në shumë aspekte të tjera duke pasur parasysh atë që ofrojnë fakultetet tona dhe atë që merr jashtë Kosovës. Është një krahasim i madh, jemi dëshmitar të këtij realiteti ekzistues, andaj besoj që se cila kompani do të dëshiron të një kuadër të tillë. Po, ju përmendet zonja Violeta se keni filluar pak a shumë edhe në komuna ta shpalosni këtë program të rëndësishëm. Ku keni filluar tashmë? Kemi fillu në Graçanicë, kemi qenë para 3 dite. Dje ishim në Mitrovic, në pjesën veriore dhe jugore. Do të vazhdojmë javën tjetër në Gjilan dhe në gjitha regionet e Kosovës, në mënyrë që ta promovojmë programin tonë dhe të tregojmë gjithë vajzave të interesura që apo të aplikojmë. Apo ka të pranishme shumë në këto takimet e cilat po i organizoni? Po, ka mjaft interesim, djen Mitrovic ishin afërsisht 200 vajza të reja, dhe interesimi ishte mjaft i madh dhe ishim të gëzuam që ka katë që interesim prej vajzave. Sigurisht. Zonja Arjeta, sigurisht ju në kuadër të shoqatës, po ju pyes më shumë me që e drejtoni këtë shoqatë, keni vizituar kompanitë të cilat merren tashme me energji, me energji solare, kështu. Kanë të angazhuar agjini femërore në punën aty në të cilat zhvillohet? Po, në shoqatën tonë veç janë antare ato punëtore që punojnë edhe në sektorin publik edhe në sektorin privat. Për momentin kemi fillu organizimin e shoqatës në për grupe punuse, i kemi tri grupe, fillimisht grupin për eficiencë të energjisë dhe kursim të energjisë, pastaj grupin e projekteve dhe grupin e teknologjisë informative, mirë po industriale. Se tash pa marë parasysh ato ndarjen klasike që ka qenë të fakultetit elektronike dhe energjetik, fillimisht në kohën më të hershme kur ka qenë studimet 5 vjeqare, tash pajisjet jonë aqë të menqër, aqë të digitalizuar, aso që personat mund të t'i ushtrojnë të dy ato degë, një person ka hu pa i kufini edhe pse dalon, mirë po pajisjet, ka shumë femna që duhet dhe kanë me punu edhe në tartmen me pajisjet, cilat jonë të teknologjisë informative, mirë po jonë industriale. Kështu që ka ndrur, nuk është e vështirë që vajzat angazhohen në kuadrat e këtij sektori dhe të japin kontributin e tyre. Nuk është e vështirë se puna është bërë me pajisje, edhe pse për shembull kompaninë ku punoj unë nëpër 36-7 në stacionet që janë, asnjë femër nuk punon si operator atje për momentin. Mirë po interesi i kompanisë është të ardhmen, nëse ka të interesuara, se dubri i punëtorve cilët po pensionohen, po rritet edhe të pranojnë në të ardhmen edhe pse jo femna. Mirë po, muj me ju të regu faktin që natyra punës, edhe pse kemi shku në digitalizim, kemi shku në automatizëm, kemi shku në kontrol prej qendrës ose prej vetë në stacionit, është në disa raste din me qenë shumë e vështirë. Mandej aty punon gjatë natës vetëm një operator në ndrimin e natës. Nëse pajisjet munden me dështu 3-4
nivele, atëherë ajo e fundit është që duhet të mi vesh pajisje të fushës, me marrat shkopit edhe me dalë me intervenu fush. Ndoshta, kjo ka qenë njona për arsive që femnat ose në lartë përqus, nuk kemi asni femën të angazhume. E ndonjëherë shifrat e barazis gjinore po bohën me disa shërbime për krase që jonë, si financat, administrata, mirë po dhe njona prej qëllimeve tona, njona dhe prej qëllimeve të këti projekte të milenjumit është që femnat, pse jo të orientohen në lamit profesionale, pse jo të fuqizohen në profesion, edhe nesër mas nesër të kryojmë lideret tashme që ta udheqin këtë sektor. Ju zonja Arjeta, në periudhën kur keni studiuar, ka pas shumë vajza që kanë studiuar në këtë sektor? Ka pas, nuk ka qenë numri shumë i vogël, mirë po normal kanë dominu mashkujt. Ndoshta edhe rrethanat të tilla që kanë ekzistuar, shumica edhe janë detyru të ndërpresin, apo s'kanë arritur të përfundojnë studimet, por dëshiroj të bëjnë një krahasim për periudhën e tashme, nëse ka interesim aq të madh së paku në fushën e studimeve. Zonja Flanza përmendi pak a shumë që nuk... I kom analizu ma shumë shënime, se nuk vi për fakultetit, edhe normalisht që kemi bisedu edhe me presorët e fakultetit, me shiqu mundësin që qysh me i tërhek, me shku me studiu, kështu që në kompjuteri ka ma tepër, në elektroenergetik është ma paka. Ma paka, edhe në mashineri që është shume nevojshme, edhe ajo ka ma pak femna. Po shpresojmë po thëmë që të... E para që duhet të bëhet, që është me i tërhek femnat, me i atraktu me i që me studiu teknikën. Sepse në momentin kër ato vendosin me studiu, atëherë më nuk ka problem se do t'jenë edhe matë mirat, se do të mësojnë matë e për, si zakonisht që femnat, po me nëjë gruja, vajzat të mësojnë matë e për. Unë për ndaj se do njëherë vajzat zdurme që e shumë dëgjushme. Mu, personalisht, nana ime ka pas dëshirë që të shkojnë në mjekësi. Unë e kom shku në mjekësi, jom regjistru, edhe basi që jom regjistru, kom shku me pa plan programin. Kure kom pa plan programin, matematikë ishte vetëm vitin e parë dhe ato një semester. Kom arë dhe në shpi edhe i kom kërku ndjesë nanës, i kom thonë për mjenë shumë keqë, po une nuk muj pa matematikë, shtu që do të shkojnë në teknikë. Do të duhet me qenë qëndrushme në vendimet edhe, dikush të është heret, nuk është heret, me 18 vjetë, vetë se mund është me vendosë për të armën edhe për karirën të ndë. Do të të primoshës të re, kom qenë orientume në lëndë teknikës, në matematikë, në fizikë, këto kanë qenë ato të preferuarat nga anë ime. Po, zonja Flanza, nga përvoja juaj, si mund të shohim të ardhmen e vajzave në këtë sektor? Mos të mbetemi vetëm me një projekt që organizon Fondacioni Millennium Kosova. A kemi mundësi edhe na të bëjmë gjërat e tilat, ju lecojmë paka shumë rrugën vajzave, ato të cilat nuk do t'jem pjesë e këti projekti, por që synojnë këtë fush, ne kemi tashmë një fakultet të til, kemi vend dhe pune për këto profile. A mund të ofrojmë na diqka të til në këtë aspekt? Unë e mendoj që duhet me ju ndru mentalitetin e burave, dhe që udheqin në sektor të energjis, dhe që t'i pranojnë barabarta dhe t'i marin në mpun. Sepse duke pas që në konkurse kryesisht po punsohen mashkujt, atëhere po vjen që kër po hapët konkursi tjetër, vajzat e reja nuk po aplikojnë. Këtu është problemi, për që ato për thomë vendisimi i dy anshëm, i vajzave për me apliku dhe me studiu, mirë po vendisimi edhe i burave në vendimarje që janë, se kryesisht burat tash edhe prapo e ceki që është sektori burave, dhe kështu që në vendimarje atëhere sigurisht që ka me qenë pak ma letë. Për kraja institucionale është prapë, une nuk kam qenë, nuk jam shumë adhuruse me pas, me u pranu femna, do më thënë gruja jam u pranu vetëm se është gru. Absolutisht, nëse nuk ka aftësit e dura, kualifikimet e dura. Mirë po ndo njëherë si duket edhe kjo duhet, edhe kjo kvota është me rëndësi që me u bikëqyrë sa apo aplikohet. Sepse qashtja është shumë e komplikume,
kur të hynë në sektor të energjisë, atëherë duhet edhe, ose kudo që tjetë me punu, duhet me të vërtet me pas edhe përkraje prej menajgjmentit, duhet me pas shtyrje. Tash i kemi në KEK disa femna shumë ambicioze, shumë punëtore, jonë treja, edhe po shpresoj se po e shoh që me entuziazëm jonë të punu, edhe po e shoh që nuk do të ketë barjera, nuk do të dorëzohen shumë shpejt. Që kjo është mos me u dorëzu. Thash edhe në fillim, ka rëmje edhe ngritje në sektor të energjisë, mirë po, çdo herë që ka rëmje, atëherë ngritësh edhe ma e fuqishme, prandej inkurajoj femnat duhen me qenë të shumë proaktive për me mujtë me kërku punë në ekzekutive, me apliku dikur s'kanë, se atëherë të pranojnë barabartë. Kur të pranojnë barabartë, atëherë punë shkojnë shumë a letë. Zonja Violeta, sa do zgjatë periudha studimit për vajzat e cilat do të tulltojnë për Amerikë? Dy vite. Po. Pas dy viteve ato duhet të kthehen në Kosovë? Po, dhe do të ta kenë një obligim e qenë se gjitha shpenzimet do të paguhen nga fondi i milenumit. Atëherë do të kenë obligim që një vit të punojnë në një kompani të sektorit të energjisë, qoftë publik ose privat. Do të thotë, ky është obligimi i vetëm që kanë ndaj këtij programi. Së paku një vit duhet të punojnë dhe të kontribuojnë në sektor të energjisë në Kosovë. Po. Zonja Arjeta, cilat do të jenë projektet rradhës së shoqatës së grave në energji? Projektet e shoqatës do të jenë në përqendrat e karrierës, duke i fuqizuar idetë e vajzave të reja që të shkojnë dhe të studiojnë këto profesione deficitare që janë për këtu, të fuqizohet avancimi meritor i femnës në sektor të energjisë, pastaj të shkojmë tek femnat ndërmarrëse dhe t'ju spjegojmë gjanat elementare për eficiencën, për kursimin e energjisë, organizimi i disa tryezave të rrobullakta ku përmes medijave të shpalosim idetë tona me bashkëpunim të gjithë përfshirës të krejt anëtarëve. Duket një mobilizim i mirë të gjithave në këtë aspekt dhe sa më shumë të nxisim gratë dhe vajzat e kyçe në këtë sektor. Ju falenderoj shumë, ju uroj punë të mbarë suksese. Ishin interesante rrëfimet e juaja në periudhën kur ju keni studiuar dhe keni filluar punën andaj për vajzat e reja në ditët e sotme. E dim që një sakrificë e tillë nuk i pret, është një rrugë mirë, është një rrugë më e lehtë dhe thua që tashmë vendet e punës besoj do t'i kenë më të sigurta se sa ju në periudhën kur keni studiuar dhe jeni angazhuar në punë. Faleminderit shumë, punë të mbarë, suksese. Urojmë të realizohet mirë. Po, patjetër. Emisionin e ju për shikues të Nistenishit, gjithashtu të shpalosin një aktivitet tjetër për vajza të Kosovës, i cili do të mbahet në gusht të këtij viti. Do tjetë një kamp veror për vajzat në shkencë, teknologji, matematikë, është një kamp ndërkombëtar, i cili mahet në gjithë botën, dhe këtë herë është gjithë edhe Kosova që tjetë përfituse, dhe do tjenë 100 vajza nga regioni, shumica do tjenë vajza kosovare, po gjithashtu nga Serbia dhe Macedonia, nga Gjorgjia dhe Amerika, dhe do tjetë një dyjave gjysë kampi dhe është hapë konkursi për këto vajza dhe gjitha ta të cilë të shikojnë mund të informojnë vajzat e tyne që të aplikojnë me qenë se është një mundësi e mirë, do tjenë kompanit e njoftuna botërore si Intel, Gerlap UN, u thiqet nga jo dhe Milenumi gjithashtu është partner, të aplikojnë dhe të shfrytëzojnë këtë mundësi, me qenë se është një program jashtëzakonisht i mirë dhe i rëndësishëm për vajzat e reja që të jenë lidere të ardhshme në komunitetin e tyre. Janë këto konkurse në faqen e Milenium Kosovës tashmë? Sigurisht edhe në Facebook, gjitha. Sepse faqja Milenium Kosovës është edhe në Facebook, dhe gjitha ta që janë të interesuar mund të klikojnë aty dhe mund të gjenë gjitho informacion që ka të bëjmë këtë. Po, të gjitha informacionet janë ato.
Juroj punë të mbarë suksese. Faleminderit që ishit sonte. Ndërsa në vazhdim për shikuesit tan do cilim edhe reportazhin e përgatitur me zonjën Krenare Hasani. Bashkë do takohem të hënën e ardhshme, gjithë mirat. Reportazhi i radhës bën fjalë për angazhimin e një ndërmarrësieje të re në menaxhimin me bizneset familjare. Krenare Hasani është menaxhere financiare në kompaninë Besa Security dhe pronare e kompanisë farmaceutike. Angazhimet në biznes Krenaria i kishte filluar që në moshën e hershme. Studimet i kam përfundu në Londër, në Angli, në Universitetin Regents dhe kam studiu për financa dhe menaxhim biznesi. Pas kthimit, që gjithmonë kam thënë që do të kthena, jam punsu në Besa Security, në kompaninë që është edhe e familjes, si drejtoreshe financa. Fillimisht kam fillu kështu si zyrtare, që i kam përfundu gjitha punët e zyrtarit dhe jam promovu në drejtoreshe, sepse me merita bëhet gjithçka. Dhe menaxhimi ditor për kërkon që me menaxhu punëtor, që i kemi mbi 1000 punëtor, menaxhim i klientëve të që i kemi mbi 6000 klientë, me shërbime të ndryshme, si që ceka, me monitorim alarmi, rojë fizike, transfer të parave të plaçme, dhe gjitha shërbime tjera që ne i ofrojmë, pra duhet që njëjtën kohë edhe me ofru shërbimet në firmën më të lartë të rëndshme. Përveç menaxhimit të financave, ne bëjmë edhe punë ditore që janë të ndryshme, rreth menaxhimit, rreth problemeve ditore, sfidat që i kemi si kompani, pasi që është kompani e sigurimit dhe normalisht që kemi sfidat tona ditore. Po, tani do të themi që ju keni edhe një detyrë tjetër jashtë sektorit të sigurisë në Besa kompani. Po, jam edhe pronare e Besa Farm, është kompani farmaceutike, kemi 3 brende, pas që jemi themelu në vitin 2016, kemi brend nga Austria, nga Anglia dhe nga Bulgaria. Tash punojmë shumë mirë dhe kjo ka qenë edhe një shtytse, edhe pse është pak sfidë në vete që punosh edhe si pronare, ta kesh një rol të pronare së një kompanije farmaceutike, edhe të njëjtën kohë të jesh drejtoresh e një kompanije kaq të madhe si Besa Security. Po, sa parit, ti kryesh të gjitha obligimet në bazë të këtë atyre përgjegjësive që ke marrë mbi vete në këtë moshë, të dimende të re to. Dhe ndoshta jo gjitha që më përvojë. Po, atër unë edhe kam fillu si 16 vjeqare praktik në Besa Security. Jam angazhu gjithmonë pas shkollës mesme, pas orarit ka marrë, kam bo praktik, mirë por nuk e kam ditë se qka do të tëtë të punash edhe 2 puna dhe 3 puna të ndryshme. Përveç kompanive që marrin kohë, do me thonë Besa Farm dhe Besa Security, marrin kohë me menaxhimin e tyre ditor, kemi edhe kompani tjera të Besa Group që financa duhet t'i mbajmë dhe t'i rishikojmë. Nuk është që ka kohë del një ditë, pra ka net që edhe në vjetë e gjysë shkojnë në shpi. Mirë po e mira është që edhe familjarë të mi, edhe burri e mirë kupton, edhe punojmë së bashku, po se e dim se për çka po punojmë. Po punojmë për diçka të mirë, për vendin tonë, edhe kontribuojmë, kështu që mbri me i botë gjitha, mbri edhe me udhu, edhe me dalë, edhe me shpenzu kohë me familje, kështu që është ajo është me dhe që më e mira. Po mirë, në ka se, në që se kemi parasysh të pak e shumë dhjet puna e segmentit të farmaceutikës që i keni, për opinionin, sigurisht është një informat e re se çka përfshin kjo punë që bën Besa Security, ose do të demi ma shpur cilat janë sfidat e këti profesioni? Sfidat janë së pari menaxhimi i punëtorve, kur ke një numër të madh të punëtorve është me sfidë në vete, sepse duhet të menaxhosh me personalitetet ndryshme, me punëtor të karakterit të ndryshëm, kështu që është ajo sfida e parë. E dyta është edhe për shkak të sigurisë, se po shohim raste të ndryshme në vendin tonë, ka plasjitje të ndryshme dhe ne kryesisht jemi ata që kemi më shumë përqindje në treg dhe jemi ndoshta edhe të atakuar në disa raste,
por që ja dali me sukses që ti zbulojmë rastet e ndryshme, që ti paraqesim tek organet kompetente. Pra, këto janë disa sfida të natyrës së biznesit tonë. Ndodhemi në qendrën monitoruese të Bisa Security-t. Këtu bëhet edhe monitorimi i gjitha alarmeve që kemi në tërë Kosovën, bëhet edhe thirrja e klientëve të cilët janë të interesuar për shërbimet e Bisa Security-t dhe monitorimi që është kyç për punën tonë të përditshme. Do të thotë monitorimi i alarmeve, monitorimi i patrullistëve, monitorimi i rrojeve fizike, sepse kemi pika me rroje fizike, bankat, ndër 7 bankat më të mëdha në Kosovë kemi ne në monitorim dhe në me rroje fizike. Gjithashtu edhe shërbime tjera të cilat janë transporti i parave të gatshme, të cilat të gjitha monitorohen nga kjo qendër e monitorimit. Dhe të gjithë aftësohen nga kjo qendër. Pra kjo është si baza, si fryti, trungu i kompanisë tonë. Sigurisht është sfida në vete edhe aftësimi i kuadrit, sepse janë disa profile të ndryshme që janë përfshirë në këtë aktivitet, por gjithashtu çështja e aftësimit të kuadrit që drejt për drejt në vjeshtë për sigurin ka një peshtë në qanë. Po, pra, prej rekrutimit, kur bëhet rekrutimi i punëtorve së pari, për shembull për rrojë fizike ose patrullist që janë detyra kyçe në kompaninë tonë, duhet të jenë të licencuar. Pra së pari vinë të licencuar nga Ministria Punëve të Brendshme, ose kryjnë trajnimin dhe pastaj vinë dhe punësohen. Pa atë nuk mund të punësohen. Pas asaj vinë edhe trajnimet rreth operimit të biznesit tonë, sepse nuk është e njëjtë operimi i secilës kompani private të sigurimit. Prandaj duhet t'i trajnojmë në sallën që e pam për detyrat e tyre prej fillimit deri në fund. Do të thotë jo vetëm në formë të shkruar, por edhe trajnim ditor, kontrola rutinore nga menaxherët e tyre, dhe kjo është çka e bën edhe suksesin e kompanisë tonë. Kjo është sala e mbledhjeve ku ne i marrim kuadrat të reja dhe ata të vjetrit edhe trajnohen, aftësohen gjatë në suaza mujore. Atëherë është pak e pamundshme me i marrë gjithë punëtor që i kemi, pra mbi 1000 punëtor dhe me i marrë gjithë në të njëjtën kohë këtu, kështu që i ndajmë në grupe të veçanta. Për shembull, rrojët fizike një herë, patrullistët intervenues një herë, qendra e monitorimit, operatorët që janë aty një herë, pastaj vjen stafi edhe i administratës që janë stafi i departamentit juridik, i financave, i projekt menaxherëve dhe të ndryshëm. Do të thotë kjo është baza ku ne fokusohemi që të bëhet trajnimi dhe është ndërtuar ashtu që të nxjerrë të gjithë 150 vetë në këtë sallë. Ndalemi në një segment është pak sa më privat të punës, që jeni femër dhe si e shihni vetë ose si pret ambienti i biznesit, sidomos kur kemi të bëjmë me një biznes pak sa më specifik. Po, atëherë është edhe kjo një sfidë në vete. Patmirësisht, në kompaninë tonë nuk ka pas raste kur jam di që jam femër edhe ndoshta di më pak rreth sigurisë, mundem me bo më pak. Jam di gjithmonë që mundem me bo shumë, edhe në mbledhjet e bordit kur i kemi, jam di gjithmonë që mundem me jap kontribut. E shoh edhe me punëtorët, nuk është ajo çësia që un jam mashkull, ti e femër dhe me sulm ose me diçka, gjithmonë kemi pas mirë kuptim, dhe besoj që është edhe sukses edhe i kompanisë kjo, që i trajton femrat, si që shohim tash kemi një përqindje të madhe të femrave edhe në pozita menaxhuese në kompaninë tonë. Të përjeton, si të shetë ty familja, si nuk është të familja me këtë profesion të jekë? Atëherë, ka raste kur personat menaxhues në kompani tjertë nuk janë këtu edhe janë vetëm unë. E shoh edhe të ka ta që
që edhe janë familjarë të mi, me shumë besim i besojnë gjitha punë. Me thonë nuk e shohin si pengesë që je femën, je re ende nër 30 vjeç edhe nuk mund është me i bo. E shoh që me besojnë shumë punë, kështu që normalisht jam edhe falënderuese edhe për babin që li është pronar që mi beson gjitha këto detyra dhe përgjegjësi. Po, si një individ i gjeneratës të rretë dhe një ndë, si koordinon nevojat të personale të jetës e përditshme me obligimet të tunë në në punë? Po, atëherë pasi që edhe zyrën e kam aty edhe ku banoj në të njëjtë ndërtesë, nuk është që ndoshta është ideja më e mirë, mirë po prapë kur ka diçka, kur ndonjë klient është, unë i them që firmni edhe të shtunën edhe djelen. E shfrytëzoj kohën ashtu që me pas kohë edhe me familje, nga një herë me familje pak më të largë, normalisht që nuk kemi kohë, mirë po mundohem që ti të organizoj ditën, ashtu mbaj shënimin gjithmonë, se çka do të bëj gjatë ditës, sepse pa mbaj shënime, jo pse haroj, mirë po më mirë është me mbaj shënime dhe e di çka ka me bëj gjatë ditës, bëj plane pak ma herët se sa që duhet, në me thonë, nëse du me u taku me dikon, po, e bëj një para, 2-3 dit para që me ditë që kam një pun edhe nuk një takim ose një mblidhje me familjen edhe nuk e le ato me ndërhy edhe me pun. Pa shkëputesh të njerë, ke nevoj të shkëputesh prej punve të përdiqme? Po, udhëtoj shpesh, kjo është edhe e mira e krejt kësaj, që udhëtoj kudo që gjej kotë lirë ndë një vikend, kryesisht i lidhi vikendet me udhëtu të premë të në mramje, të shtu në ndilën, edhe kur këthejhem jam ma e rimbushur me energji për punë. Kjo është të me të njëra qyshe shrytoj, kohën e lirë edhe të udhëtoj. Udhëtimi është pjesa kyqe për energji gjatë njësë.